Ramazan, Ramazan, mambuş zemrön me imar. Ramazan, Ramazan, ty të doç do musliman. Ramazan, Ramazan, ti e muaj plot rahmet. Çdo syfyre, çdo iftar, sa shumë kemi bereqe. Ramazan, Ramazan, mambuş zemrön me imar. Ramazan, Ramazan, ty të doç do musliman. Ramazan, Ramazan, ti e muaj plot rahmet. Çdo syfyre, çdo iftar, sa shumë kemi bereqe. Ramazan, Ramazan, mambuş zemrön me imar. Ramazan, Ramazan, ty të doç do musliman. E'udhu billahi minash shaytanir racim. Bismillahirrahmanirrahim. Falemderojm Allahun xhallashanuhu për të gjitha të mirat që Allahu na i ka dhënë. Salavatet dhe selamet tona qofshin për dashurinë e zemrave tona për Muhammed Mustafan sallallahu alaihi wasallam, për familjen e ti shumë të pastat, për shokët e ti te për besnik, dhe mbi të gjithë ata që e kanë ndjekur, janë duke ndjekur, dhe vazhdojnë të ndjekin edhe më të tje, rrugën e pejgamberit alaihi salatu wasalam, deri në ditën e gjykimit. Falemderojmë Allahun xhalleshanuhu i cili shëndosh dhe mirë, në formën më të bukur të mundshme, ne mundsoj që të arrim edhe një muaj të bekuar të Ramazanit. Të him në këtë muaj, ku Allahu Dhul Gjelal e veqoj nga dë gjithë muajt e tjerë. Ku Allahu Dhul Gjelal këtë muaj e bëri që pikrisht në të zbrit Kur'ani. Shehru Ramadan alladhi unzile fihi al-Kur'an. Muaj i Ramazanit është muaj në të cilin ka zbritur Kur'ani. Muaj Ramazanit, në të cilin muaj gjindet nata më e madhe e të gjithë vitit, nata e kadrit. Andaj, ashtu si që Allahu Dhul Gjelal ne e mundsoj që të him në këtë muaj, ashtu si që Allahu Dhul Gjelal në dha jetë dhe në dha shëndet që të arim këtë muaj, kjo është shenjë se Allahu Dhul Gjelal neve në donë shumë. Dhe në dha edhe një mundësi plus që në përmjet këti muaj ne të arim atë qka e kemi sinim në jetën e kësaj dunjaje. E cili mund të jetë sinimi një besimtari? Përveç se të fitoj gjennetin e Allahut Dhul Gjelal. Lusë Allahut Dhul Gjelal që në përmjet këti muaj të Ramazanit, ne të arim faljen e Allahut dhe të arim shpërblimin e ti gjennetin e Allahut Dhul Gjelal. Jemi me emisionin i cili do të transmetohet në televizionin Top Estrada. Program ki në bashkëpunim me miftininë e Tetovës, të cilin program ne e kemi titulluar Ramazani, një shpresë. Dhe vërtet që Ramazani është një shpresë shumë e madhe. Shpresë për kënd, shpresë për atë njeri të cilin e kanë lodhur mëkatet, e kanë rënduar mëkatet në jetën e ti. E kanë prishur rahati, nuk e lën të qetë të bëj gjumin e ti. Nuk e lën të qetë të del në shoqëri dhe të kaloj disa momente me ta i kënaqur dhe i qetë, nga se nuk e rëndon diçka tjetër më shumë jetën e njerëzit se sa mëkatet. Nuk i aprish diçka tjetër njerëzit lumturinë më shumë se sa që i aprishin mëkatet gjunahet. Dhe Ramazani është shpresë për të gjithë këta, për shkakun se muaj i Ramazanit është muaj i faljeve të gjunaheve.
Ramazani është një shpresë për të gjithë ata të cilët e duan pendimin e Allahut Dhulxhelal. Duan që t'i thuan vetes së tyre mjaft. Unë do të ndryshoj. Dhe mundësia më e mirë në të gjithë vitin është pikrisht në muajin e Ramazanit. Ramazani është një shpresë shumë e madhe për ata cilët e duan xhenetin e Allahut Dhulxhelal. Pse? Sepse kur vinte muaji Ramazanit, pejgamberi alayhi salatu wassalam ju drejtoheshte sahabëve, shokëve të tij duke ju thënë: "Erdhi muaji Ramazanit. Muaj i begatshëm. Me shumë të mira. Në këtë muaj Allahu ju a ka bërë juve obligim agjërimi. Në këtë muaj Allahu Dhul Gjelal i mbyll dyert e gjehennemit. Dhe qëfar? I hap dyert e gjennetit. Andaj, nuk ka rrugë më të letë që të arrim gjennetin e Allahut sa pikrisht në këtë muaj. Në muajin pra që dyert e gjehennemit janë të mbyllura, ndërsa dyert e gjennetit janë të hapura. Nuk mjafton me kaq. Në këtë muaj, siç na e ka bërë me dije pejgamberi alayhi salam, Allahu Dhul Gjelal dëshiron që atë i cili don të kthehet Zotit, don që të bëj punë të mira, ai i cili dëshiron që të fitojë xhenetin e Allahut, mirë po jashtë muajit Ramazanit, në qoftë se ka pengesa nga ana e djallit të mallkuar, nga dashuria e madhe që Allahu ka për besimtarin, në këtë muaj e ka vënë në prangë atë. Që neve na pengon që të jemi të denjë besimtar, besimtar të mirë dhe të sinqertë, për të vepruar atë që Allahu Gjellëshanu kërkon nga ne. Andaj, është një shpresë shumë e madhe për të fituar xhenetin e Allahut. Ramazani është një shpresë shumë e madhe për të arritur gradën e takvallëkut, gradën e devotshmërisë. Andaj, nëse synimi i besimtarit është që të fitojë xhenetin, ai duhet ta di që për të hyrë në xhenet në këtë dunjë, derisa e ka mundësinë për të bërë punë të mira, ai duhet të mundohet që të arrijë gradën e devotshmërisë. Çfarë është devotshmëria? Janë dhënë definicione të ndryshme për devotshmërinë, por sa për të përmendur një definicion që është më i qartë, më i thjeshtë për ta kuptuar. I devotshëm do të thonë të jesh në çdo punë që Allahu Dhul Gjelal kërkon që të jesh. Dhe të largohesh nga çdo gjë që Allahu Dhul Gjelal kërkon nga ne që të jemi largë tyre. E Ramazani është mundësia më e mirë që ne të arrim gradën e devotshmërisë. Pse? Sepse Allahu Dhul Gjelal kur e obligon muajin e Ramazanit. Në surën El-Bekare, shikoni sa bukur në drejtohet Zoti. Ja e juhe ledhine, o ju që kini besuar, o ju që Kurani është libri i juaj në këtë jetë, o ju që keni dëshmuar dëshmin e shahadetit, dhe ju jeni të gatshëm që të pranoni çdo gjë që Allahu ju urdhëron. Pse? Sepse ne kemi bindjen si besimtar që jemi, se çdo gjë që Allahu kërkon nga ne që ta kryjmë, ajo është për të mirën tonë. Ajo është në favorin tonë. Ajo është mirësi dhe begati pa fund për ne. O ju që keni besuar, kutiba aleikumus siyam, ju është bërë juve obligim agjërimi muajit Ramazanit. Tamam, e pranua. Çfarë është kjo obligim? Çfarë synojmë me këtë obligim?
Allahu Dhul Gjelal që të mos trishtohemi ne, të mos friksohemi ne, që të mos mendojmë se bëhet fjalë për një adhurim, për cilin adhurim ne ndoshta do të kemi vështërsi për ta kryer, ose mund të jetë shumë problem për të qëndruar besnik këtij urdhëri, kema kutibe ala alladhina min qablikum. Për këtë obligim që e kemi ne në jetën e kësaj dunjoje, pra agjerimin, këtë agjerim e kanë pas obligim edhe popujt që kanë qenë para nesh. Edhe ata. Edhe çfar? Do me thonë, nuk jemi ne të parët që agjerojmë, por pas kanë agjeruar edhe ata njerës, popuj, e pengamber që kanë qenë para nesh. Tamam, Zot. Në qovë se ti këtë obligim, ose me këtë obligim, ti ke urdhruar edhe popuj që janë para neve. Dhe ata e kanë kry, do të krim edhe ne, insha Allah. Dhe kretë në regu, me dëshirën dhe gëzimin më të madhë. Ja, Rab, për qëfar të bëjmë këtë? Cili është sinimi i këti adhurimi? Cili është sinimi i këti ibadetit? Për qëfar ne duhet të qëndrojmë një kotë kufizuar largë ushqimeve, largë ngrënjës dhe pijes? Allahu Dhul Gjelal përfundon ajetin kuranor, duke na e treguar edhe këtë pjesë. La'allakum tattaqun, që ju të arrini gradën e devotshmërisë. Pra, që të bëheni të devotshëm. Andaj, shpresë është ky muaj i Ramazanit për ata njerëz të cilët duan që të arrijnë gradën e devotshmërisë. Andaj, me që jemi në fillim të këtij muajit, me që jemi në ditën e parë të muajit bekuar të Ramazanit, të mundohemi që të jemi të sakt në adhurim, të mundohemi që të bëjmë plan se si do të shfrytëzojmë këtë muaj, të mundohemi që të jemi të sakt duke shfrytëzuar jo ditët e këtij muaj, jo duke shfrytëzuar këtë muaj komplet, por të jemi të sakt në shfrytëzimin e sekondave të këtij muajit. Të jemi të sakt në shfrytëzimin e çdo gjëje që neve na afron tek Allahu Dhul Gjelal. Dhe të jemi aq të sakt, të jemi aq punëtor brenda këtij muajit, saqë për synim dhe për qëllim të kemi një gjë. Kur të vjen dita e fundit e këti muaj, të mos themi, sikur të kisha bërë edhe këtë punë. Sikur të kisha qenë aktiv edhe në këtë drejtim. Sikur të kisha bërë atë dhe atë duke përmendur shumë punë që është dashur që ne t'i bëjmë, por që nuk i kemi bërë. Andaj, të mos dëshprohemi në fundin e muajit Ramazanit, por të shfrytëzojmë këtë muaj dhe insha Allah don Allahu Dhul Gjelal që fundi i muajit Ramazanit të jetë falje nga të gjitha mëkatet. Të dalëm prej këtij muaji të qetë shpirtërisht, të lumtur psikikisht dhe duke e ditur se kemi përjetuar një pastrim nga ana e Allahut Dhul Gjelal nga çdo gjë që neve na e kanë dytë dhe na e ka prish jetën e kësaj dunjaje. Allahu na ndihmoft që të jemi të sakt në adhurimin e Allahu Dhul Gjelal brenda këti muajt. Allahu na ndihmoft që në formën më të bukur të mundshme të kalojmë këtë muaj dhe Allahu na i pranoft të gjitha ibadetet që ne me leje të Allahu Dhul Gjelal do t'i kryjmë mbrenda këtij muaji.